Rrugën e kthimit e bëra me autostop dhe na mori një tipe që ishte mësuese. Na la çik në një vend të mbaruar ajo. Që gjë u futa me këmbë këtu në atë autostradës, po punë e madhe, dyshek me vete. S'na la rehat autostopi, bëm që bëm, pak të nka pa me jetë bukur që. Harmonia e rrugëve në shtetin më të bukur, më të pasurin në gjithë botën. Na mori ky tipi tani me autostop, atje kishte mbushur me tatuazh, edhe punonte për rrugën, folëm si gjermanisht ai sa dia unë. E, do vazhdojmë rrugën se su qasëm akoma. Vazhdoj me këtë gjën unë me vete. Ka... Oj, ziu! Vamos a la playa. Këtu bëjnë dhe ca pula në hell. Këtu... Alo. Pula në hell s'kisha parë në herë në Zvicërun, po ja ku i bëjnë dhe këtu. Shish. Zomer pauze, kanë pushim dhe këta, si puna jonë. Unë të pafen kufën shtrase. Shumë bukur, shumë bukur. Shoferi fundit jena Bosnia dhe na tha që Zvicra që shteti më i trisht në botë.